أشهد أن محمد رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك لتهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. امين. الله تجيث مشيرشمت مشيروسيت فالندريمي تاكون وتم اللهت فوچي پلوت پاچه ده بكيمي اللهت چوفشن بي تدرگوارين اتي محمدين عليه الصلاة والسلام بي فاميلين اتي تپاسر ده تندروار بي شوكت اتي بسنيك ذن بي تجيث اتا چه انديكين ده پاسن روغن اتي درين ديتن اجوكيمت. Vlezën dashun, thamë të gjuman e kalume se me lejen Allahut subhanahu wa ta'ala do të nisim një cikël të ri ligjëratash, mësimesh, të cilat kanë të bëjnë me edukatën, me moralin e besimtarit, me sjelljen e mirë. Përmendëm dhe thamë se mëse shumëti që do t'i fusi njerëzit në xhennet, sikur se thotë i dashmijon sallallahu alaihi wasallam, është devotshmëria me pas frik Allahun subhanahu wa ta'ala dhe morali, sjellja e mirë. Dhe kjo sjellje është kundrejt Allahut subhanahu wa ta'ala, është kundrejt e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe kundrejt të gjithë krijesave, të gjithë njerëzve në tokë. Pra robi duhet mundohet që sa më shumë ta përsosi sjelljen dhe moralin e tij. Njëri nga dietarët e mëdhej, dhe ai është Imam Buhariu, që njihet shumë, ai i cili ka shkruar edhe një libër që quhet cilësohet si libri më i mirë dhe më i sakt mas Kuranit. Është libri i këtij dietarit madh që ka përmbledh hadithet e profetit sallallahu alaihi wasallam, në atë që quhet libri i sakt ose përmbledhja e sakt të haditheve të profetit sallallahu alaihi wasallam. Dhe nuk e shkruante një hadith në këtë libër vetëm se mas i falte dy rekat Allahut subhanahu wa ta'ala. Ai ka përmbledhur në një libër të vetëm, pra Imam Buhariu ka përmbledhur në një libër të vetëm hadithet e profetit sallallahu alaihi wasallam që flasin për moralin duke e quajtur el edebul mufrad. Edeb, fjalë e njohme, sidomos për moshën e thyme, është fjalë e njohme. I kam pastonë edhe të vegjelve, kur i tërheqin e qik veshin, i thoshin edepsëz. Edepsëz, në është ta moshare edhe mund të mos ta ketë mgju këtë fjalë, përse ata që janë i qikë vëtë mdheje kam gju shpesh. Edep do të thotë moral. Kurse edepsëz ka ardhë nga Turkje, dhe më thonë, s'ka moral, s'ka edukat, i pa edukat. Pra, Imam Buhariu ka përmbledh në këtë liber të gjithë hadithet, ose ka përmbledh një pjesë të mirë të haditheve të cilat flasin për sjelljen dhe moralin, për edukatën që duhet ketë besimtari. Dhe me lejen Allahut, ne do të rrim me këtë libër për një kohë të gjatë që t'i njohim mirë ato sjellje të mira, ato morale të larta, në ato punë të mira që na nxit neve feja islame, kjo fe e madhe dhe e bukur. Kapitulli i parë thot: babu qawlillahi ta'ala wa wassayna al-insana bi walidayhi husna. E ka fillu këtë libër me një temë të madhe. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala:
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا e kemi urdhëru njeriun që cilët mirë me prinderit. Pra është respekti dhe sjellja mirë ndaj prinderve. Allahu thot këtu e kemi urdhëru njeriun. Pra është urdhër prej Allahut subhanahu wa taala, është e detyrueshme që ti të cilësh mirë me prinderit. Në vijim të ajetit thuhet edhe nëse ata të urdhërojnë që ti t'i bësh shok Allahut, të adhurosh tjetër këngë përveç Allahut, mos ju bind atyre, wa sahibhuma fi dunya ma'rufa. Edhe përveç kësaj, kjo s'duhet të bëj ty nëse dikushi prindërit nuk i kanë fenë Allahut, ose ndoshta mund t'i ketë kundërshtar, po kjo s'duhet ta bëj atë që ai cilët keq me ta. Wa sahibhuma fi dunya ma'rufa, dhe sillu, shoqëroj me ta në këtë jetë me mirësi, sillu me mirësi me ta. Sido që të jetë situata, përparsorja, ajo që është kryesorja në këtë çështje, është që robi duhet sillet mirë me prindrit. Dhe sikurse kanë thonë dietarët, Allahu me madhninë e vet nuk e respekton, nuk e pranon respektin ndaj atij derisa të respektosh prindërit, janë të lidhme. Pra duhet që robi t'i respektoj të cilët mirë me prindërit, çfarë do lloj gjendje me qenë ata, me pas durim, sepse ata janë shkaku që ne jemi sot në këtë dynja, me emrin Allahut subhanahu wa ta'ala. Thot profeti sallallahu aleyhi wa sallam, një ditë prej ditësh, thot Abdullah ibn Mesudi, kur ka qenë profeti sallallahu alaihi wasallam në shtëpinë e tij, thot e kam pyet profetin sallallahu alaihi wasallam, ayul amali ahabbu ila Allah azza wa jall, kush pun është më dashme tek Allahu subhanahu wa taala. E ka pyet, kshu kanë qenë sahabët, u interesonte për punët e mira, kush është ajo punë që e do Zoti më shumë, që unë ta bëj edhe ta afrohem ke Allahu subhanahu wa taala. Një pyetje që ndoshta në ditët e sotme rrallë herë i ke njerëzit që pyesin për këtë gjë. Amo sahabët garoshin, kush të dinte një diçka që sa më shumë ta afrohej ndaj Allahut subhanahu wa taala. Sa më shumë ti rriste llogarinë e tij me punë të mira. E pyesin për punë të këqija, që sa më shumë të runin prej tyne dhe të largonin. Pra, e nxitshin njëri tjetrin. I vente men punëve të mira. U interesonte për to. Prandaj vishin edhe këto pyetje. Nuk është vetëm ky hadith, janë të shumta hadithet ku sahabët e kanë pyet profetin sallallahu alejhi wasallam për punë të mira, për veprat e mira, kush është më e mira, kush është më e dashur ke Zoti. Në shumë hadithe tjera, profeti sallallahu alaihi wasallam kanë zit, në qovë se e bo këtë ke këtë shpërblim, në qovë se e bo këtë ke këtë shpërblim, pra kanë zit ke veprat e mira. Dhe kjo është ajo që duhet me pas besimtari, me kërku, me interesu, se kush është ajo vepër e cila e afron mësë shumë ditë ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra e pyti ky sahabiu i nderuar profetin sallallahu alaihi wasallam se kush pun është më e dashme tek Allahu subhanahu wa taala. I thot: "As-salatu ala waqtiha", namazi në kohën e tij. Namazi në kohën e vet. Dhe kanë thonë dietarët, tu qëllimi është në fillimin e kohës. Pra një nxitje që robi ti vej men namazit, hyni koha namazit, mos bë pun tjetër, deri sa të falesh namazin. Nxitje. Çdo gjë sipas mundësisht. Pa më, në qoftë se robi do i vej men kësaj pune, është i diçka e madhe. Se ndoshta robi hutohet në jetën e tij. Për shkak të punës i gjoje tjetër. Amo nëse e ka të lidhme zemrën e tij me bindje ndaj Allahut subhanahu wa taala, vallahi kjo është i diçka e madhe. Saqë ke pas gjetë për njerëzve
prej të parve të cilët thoshin, vallaj thot, ka mbi 20 vjet që ezani nuk um ka gjet vetëm se në xhami. Ezani nuk um ka gjet vetëm se në xhami. Pra e kishte, punonte ai, nuk rrinte kot të drejt zinxhirin, por se punonte. Ama e kishte zemrën e tij të lidhme me namazin, me shpinën e Allahut. Saqë kur afronte koha namazit, ata e gjeshe tak në xhami. Pra maronte, krynte nevojat e tij, krynte punët, tak shkonte ke xhamia. U thirrte ezani, falte sunetet, falte farzin, e pastaj vazhdonte jetën e tij të përditshme. Kultu thumme ej, dhe pastaj e pyta, po tjetër kush? Thot, birrul walidein, respektin ndaj prindërve, bindja ndaj prindërve, sjellja mirë ndaj prindërve. Pra prej punve të mira. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala në surën Isra, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Qada ka gjyku, ka obligu Allahu subhanahu wa ta'ala, alla ta'budu illa iyyah, që mos të adhuroni, mos të adhuroni adhurimet tuja tjetër kujt përveç Allahut subhanahu wa ta'ala. Njësim total, mos shko me ju bind e me bo adhurimin me ju për ul krijesave, drejtoju krijusit. Nuk ke nevoj që të marrësh ndërmjetësus midis vetës tate dhe krijusit, drejtoju direkt ati. Së është nevojshme ti për ulësh krijesave që të afrojnë ty ke krijusi, për ulju direkt krijusit. Pra mos ja jep, mos i bëj adhurime tuja për tjetër kënd përveç Allahut subhanahu wa ta'ala. Wa bil walidaini ihsana, dhe prej urdhrit të Allahut është edhe të cilësh mirë me prindrit. Imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uff. Anasa, i kap ata pleqnia, të dy ose njonin prej tyne, ke nonën, ose i ke të dy, babë nonë, i ka kap pleqnia, mosha thyme, atëherë, fela të kullahuma uff, mos u thuja tyne uff, a mos se na mërzite, qoftë më e vogël kjo fjalë, e mos me thonë më, për nëjë fjalë më të madhe, pra me i respektu, mos me jathy zemrën, as fjallën më të vogël, uff, me i tregu që ti u bezdi se u mërzite prej ti, mos me jathon, porse me i respektu, me i thon fjallën e mirë, me duru, ashtu si kurse kanë duru, gjdo kushi që ka fmi, besoj se e kupto mirë, se sa mund tjetë lodhë prindi me te, i shërbe fmi statë, gjithë qef, smuhet, qohesh, në është anotën, do të mosh, do e qosh ke spitali, do i bosh shërbim ke koka, edhe pret që a i të bati mëth. Mirë po, nuk është e njëta gjo shërbimi që ti a bo babës e nonës, se ti a bo shërbimin babës e nonës, po pret që, ha, tu vi vdekja, sidomos kur janë smum. Nuk janë të dy raportet të njëta. Pra ndaj, t'ja bësh shërbimin babës e nonës me qef e me dëshirë të madhe. Thonte një hoxhë i nderuar, tregonte një histori që i kishte ndodhur, po e flasim pak shkurt, se si e kishte respektu djali i vet, dhe në fund fare masi e tregoj gjithë historin, dhe nuk është koha tashti që me thonë gjithën, thonte, vallahi thot, më ka dhonë Zoti prej respektit të fëmijëve të mi, më shumë se sa i kam bën respekt nonës e babës tim. Edhe ai ka dy ngjarje, inshallah xhumon tjetër do i tregojmë të dyja ngjarjet që e ka bën me babën dhe nonën e vet. Thot, më ka dhënë Zoti prej respektit të fëmijëve të mi, më shumë se sa i kam bën respekt nonës dhe babës tim. Pra,
nuk ka më dyshje, si të bësh, do të bëhet. Në qovë se ti do t'i respektosh, do të qojë Allahu subhanahu wa ta'ala fëmijët tuaj që të respektojnë e të majnë mirë ty. Jo vetëm kjo, por se do të gjesh shpërblim të madh tek Allahu subhanahu wa ta'ala, aq sa ty nuk ta merr mendja. E lusim Allahu subhanahu wa ta'ala që të na i fali neve gjunahet tona. E lusim Allahu subhanahu wa ta'ala në këtë ditë xumaje që të na i fali taksiratet, na i ngrej neve gradat. E lusim Allahu subhanahu wa ta'ala që të na japi neve prej mirësive dhe begative të ti. E lusim Allahu subhanahu wa ta'ala që të na japi neve bereqet në vetët tona, në familjen ton, në pasurin ton. E lusim Allahu subhanahu wa ta'ala që mos të dalim nga kjo xhuma vetëm se me gjunahet falme. E lusim Allahu subhanahu wa ta'ala në këtë ditë xhumaje që t'ja lehtësoj hallet e taksiratet të gjithë muslimanve. E lusim Allahu subhanahu wa ta'ala që na dhuroj neve xhenetin dhe të na largoj neve nga zjarri i xhehenemit. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. La ilaha illallah Muhammad rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.